U nda nga jeta mbrëmjen e kaluar, Serafim Xhane, një nga pjesëtarët më jetë gjatë të Korit Lira, plot 50 vite antar i tij, e një mësues i nderuar i Korçës. Ai ka kënduar në Korin Lira së bashku me Ilo Moskon, Kristaq Mitacen, Sotir Floririn, Fori Tërpinin, Vaskë Balaurin, Tole Adhamin, Gaqo Jorganxhiun, Piro Suljotin, Neli Moravën, Pandit Tasellarin, Kostaq Osmanli, Vani Trakon e deri tek më të rinjt në ditët e sotme që vazhdojnë traditën. Serafim Xhane gjithjetën këndoi me nostalgji të veçantë dhe me një ndjeshmëri të fshehur, ndërsa portreti i tij rrezatonte jo vetëm humanizmin personal dhe familjar, por edhe tiparet më karakteristike të qytetarisë korçare, aq bukur të gdhendura e të pasqyruara te ky qytetar i dashur, me një sjellje shembullore dhe me një humor të hollë. Është një lajm i hidhur. Nda nga jetha një person me një biografi të pasur sociale, artistike, një nga mësuesit e brezit të mësuesve të apasionuar të qytetit, një zotëri nga ky aspekt dhe nga ana tjetër, edhe pse e njoh prej shumë vitesh, kam 10 vjet që kam kontakte intensive me të, për shkak se a i ka qenë pjestar i Korit në regullu, pjestar i Korit ka qenë dhe më për para se të punoja unë me Korin dhe një jetë janë edhe më të detajuar, me edhe ti, ka qenë një person me cilin mund bisedoj për shumë gjera serioze, a i ka qenë një natyre tilë dhe profesionat të brez, po i qojmë që dita ditës po largohet. Ai është nga, të themi, nga ta të paktët të fundit, pjestar të vjetër të Korit Lira, dhe në këtë mënyrë mund të themi që kemi një humbje. Kujtimet për të mbeten, është vërtet se një pjesë të kujtimeve tonat përbashkë të atë kolektivit të Korit, për shumë dhe i merë dhe sëra e me vete, sepse ai ka qenë një pjestar aktiv, shprej ngushëllimin familjes dhe të njohurve të tij. Stafi i Rrëtshëkorça i shpreh ngushëllimet më të thella familjarëve të të ndjerit, gjithë të afërmve Korit Lira dhe të gjithë atyre që e njohën, duke shpresuar se shpirti i tij do të vazhdojë të jetojë në tingujt e këngëve që ai këndoi dhe në emrin e mirë që ju la fëmijëve, nipërve dhe mbesave të tij.